Përshëndetje, unë jam Atifete Xhemaj nga SSI, Success Skills International. Sot dua t'ju jap një këshillë shumë të vlefshme për punën e përditshme. Mos premtoni në moment. Premtoni vetëm pasi ta verifikoni. Në shumë kompani në Kosovë shoh këtë gabim. Për t'u dukur profesional, punonjësit japin premtime menjëherë, pa i kontrolluar detajet. Dhe pastaj lind stresi, presioni dhe zhgënjimi. Në vend të kësaj, përdorni këtë fjali të thjeshtë: "Do të shikoj dhe ju kthehem me përgjigje të saktë." Mund të jetë stok, orar, mundësi ose kapacitet. Gjithmonë verifikoni para se të thoni po. Kjo ju jep besueshmëri, kontroll dhe respekt profesional.